Qytetarët e Kosovës bashkëndjejnë me popullin francez pas sulmeve të fundit terroriste që u bën në Paris. Ata nuk e fshehin as drojen se sulme të tilla mund të ndodhin edhe në Kosovë. Rasti i fundit është ka tradhitë të gjithë botën, është një akt terrorist, një akt i shumtuar, cilin e kanë bërë. Ku unë mendoj se nuk e përfaqëson asnjë fe, asnjë region, asnjë komb. Sigurisht se rendi dhe siguria në Kosovë për momentin nuk është edhe keqe, po kënë drejtim duhet organet kompetente ta kenë parasysh, ku një shtet mbi 100 vjet, i cili është shtet këpëson kësi akte terroriste, atëre lind ndyshimi se edhe në Kosovë mujme pas. Po mendoj se është problem global. Ajo që ka ndodhë në Paris mundet me ndodhë kudo, mundet edhe të në Kosovë. Gjithashtu në nivelin global të jetë edhe mbrojtje këtër terrorizmet. Kjo është një keqe që mundet më shëndrua edhe ma keqë. Problemi është se jo vetëm Franca, jo vetëm krejt bota komplet është e balafaqume me këtë problem. Kjo gjendje nuk i konvenon as njërit, dhe sa as qytetarët e Kosovës nuk janë të sigurt, as një libër i shajt nuk thot që duhet të vritet njerëzimi. Por, çka më thonë Azhet, çka më thonë, kjo është një gjë. Kjo është një sen që nuk i konvenon kërkujna në botë. Kjo është një katastrofë. Kërkush rinia në asë të një qytetë të botë të sot, nuk mund të njën vetën sigurët. Rinia e pleqë që kjo më nëmë që ka ndodhë, ka pas ndodhë edhe me sportistat e Izraelit, kampionatin në botë nërë. Atëherë na edhe tani kjo është. Edhe fatkesia jo në është që na asë na nuk jemë sigurët. Këtu për arsye se na tërnë këta njerëzit që kanë shkue edhe pe i Kosovët edhe pe i Shqipëria, kanë shkue atje me ban luft, mas prajt as kur janë, as shëriate, as kur gjanë nuk thot që ti do të me shkue me vra graja thmije njerëz të pafajshin. Më ramë vonë, jam informuar për këtë atë qka kanë gja në Francë, më ramë. Vërtet, opinioni është i shokun. Këto janë disa ngjarje që njerëzimi nuk i ka pa për para. Janë aqë shëmtune, aqë antinjerëzore, sa fështirë edhe mund t'i përshkruaj njerë ju. Kujdes se këto janë pamje të mërshme që ka ndodhen këtu në Evropë përgjithësi, ajo që ka ndodhen në Francë, vërtet është shqetësuese për të mbarë opinionin dhe mendoj se në këtë drejtim do të luftuar terrorizmi, kudo që t'jetë ajo. Edhe Kosova ndoshta mund të jetë rrezikuar, prandaj do të jenë vigjilent njerëz që mirën me këtë çështje dhe të më njohin këto dukuri negative. Aktet terroriste janë dënuar edhe nëpërmjet rrjeteve sociale. Profilet në Facebook kanë qenë të mbushura me mesazhe në mbështetje të Francës.